Si përgjigje ndaj skeptikve se ndërtimi i këndit të lojrave tek parku i liçenit po bëhet me urgjencë dhe po dëmtohet e vetmja hapësirë gjelbër, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka inspektuar punimet për disa shërbime për fëmijë në periferi të Tiranës dhe u shpreh se investimet për këtë kategori po bëhen në të gjithë qytetin ku nevojat janë akute. Për gjithë kritikët që mendojnë që ne investojmë vetëm në parkun e liçenit për fëmijët, kjo është prova më e qartë që ne po investojmë në të gjithë Tiranën. Po sigurisht nuk do të shmangim as zonat tradicionale kalimit kohës lirë, por sigurisht nuk do të hezitojmë të investojmë si që po bëjmë në këto komunitet edhe në zonat periferike. Zonën e bregut lumit, ata që i përdorin gjërat politikisht, vinë të vizitojnë vetëm në raste vakish. Në zonën e bregut lumit po ndërtojt një shkoll me kapacitete akomoduese 800 deri në 1000 nxënës, një kopësht, një çerde dhe një qëndër sociale. Me çerde tashmë kemi filluar dhe kemi bërë 31 çerde. Kopështet janë misioni i këti viti, viti 2016, që gjithë kopshtet e Tiranës të rehabilitohen. Dhe shkollat janë misioni i këti mandati për të siguruar që mbaron gjithë kjo histori e shkollave me dy tune. Kostoja në total e këtyre investimeve është 4 milion euro fonde nga Bashkimi Europian.